Kisha katolike cilëson provokim martesën mes dy grave. Ceremonia e zhvilluar në bashkinë e Tiranës si pas administratorit apostolik të Shqipërisë së Jugut, imzot Giovanni Peragjine, ishte thjesht një provokim dhe e palishme. Gjatë një interviste të dhënë për televizionin 6+1 Vlora, Peragjine thekson se kisha katolike e ndalon kategorikisht martesën brenda të njëjtës gjini. Absolutisht kisha katolike me doktrinën e tij, me traditën e tij, e ndalon në mënyrë kategorikisht këtë martesë mes personave me të njëjtën gjini. Kjo është një abusim që kanë tenduar o kanë provuar të bëjë, ka qenë sigurisht një provokim. Kisha nuk pranon një martesë të tilla. Nëse flasim për një lidhje burr-grua ose grua-grua, sipas imzot Giovanni Peragjine, nuk kemi të bëjmë me një martesë, pasi Zoti bekon vetëm një martesë burr-grua. Një martesë të tillë nuk është martesë, nuk është martesë. Absolutisht, sepse ne kur flasim për martesë, flasim për sakramentin e martesës. Atëherë sakramentin e martesës është kur një çift, një burr e një grua bashkohen në emrin e Zotit. Është Zoti që bekon atë martesë. E kurore martese kremtohet në kishë me një priftë që është i shugruar, o jo vetëm një priftë që është i veshur me priftë, që kremton një sakrament. Sakramente është vepra e Zotit. Atër sakrament bashkon një burë e një grua që tregojnë dashurinë e tyre. Në të njëjtën linjë është edhe myftiu rrethit të Vlorës Armand Aslani, si pas ti, feja shtu në martes dy njerës me gjini të kundërt. Aktet të tila, si që janë martesa brenda të njëtës gjini, janë aktet të cilat të dëmtojnë në rënd familjen. Familja është qeliza kryesore e cila përbën shoqërin. Edhe populli ynë e ka një tradit të shkëllqyër në këtë fush, si që është edhe familja tradicionale shqiptare cila përbëhet nga burri dhe gruaja. Zoti ka krijuar njeriu në çifte, pa i ka krijuar ata në burra dhe gra, që ata të shumohen dhe të vazhdojë lloji i tyre. Martesa të tilla që po ndodhin në ditët e fundit sigurisht që dëmtojnë rënd shoqërinë tonë, dëmtojnë rënd familjen atë e cila është qeliza kryesore e shoqërisë, dhe kështu mund të çojë deri në një humbje të llojit njerëzor. Duke parë edhe nga aspekti shoqëror, të gjithë ne jemi në një farë mënyrë borxhli ndaj shoqërisë, sepse ne kemi ardhur në jetë nga martesa e një burri dhe një gruaje, po ashtu edhe ne kemi një lloj detyrimi që të vazhdojmë racën njerëzore, pra dhe kjo mund të bëhet vetëm nga martesa e një burri dhe një gruaje. Zoti ka krijuar njeriu në formën më të mirë, e ka pajisur atë me virtytet më të larta dhe ka bërë që familja të formohet nga një burr dhe një grua, dhe kështu të vazhdoj edhe lloj njerëzor, pra të vazhdoj në mënyrë natyrale ashtu si që ka krijuar Zoti. Martesa brenda gjinisë për shoqërinë tonë dëmton rënd familjen, thot myftiu rrethit të Vlorës Armand Aslani, dhe ne duhet ta ruajmë, ta mbrojmë atë, pasi e kemi të shenjtë. Dhe raste të tilla, të cilat në një farë mënyrë janë të imponuara, pra martesa brenda gjinisë për shoqërinë tonë, janë shumë të dëmshme dhe dëmtojnë rënd familjen, atë të cilën duhet ta ruajmë, gjithë se cili duhet ta ruajmë me fanatizëm të gjerë, pra duhet ta ruajmë fort, timshojmë fort familje, sepse kjo është një virtyt të cilët ne e kemi dhe duhet ta trashgojmë atë tek brezat e ardhshëm, pra duke dhënë një shembull të mirë, shembullin e familjes. Por çfarë mesazhi e Papa për martesat brenda gjinisë, ja si shprehet administratori apostolik i Shqipërisë së Jugut, imzot Giovanni Peragjine. Papa, si pas traditës se mësimin e kishës, se pohon të njëtën mësimi, do me thënë që është indaluar. Në që se flasim, ashtu si ka ndodur në kokën e fundit, flasim për bekimi, bekimi është një gjë tjetër. Të gjithë njerëzit jemi të bekuar prej Zotit. Atër, Papa o kisha mund të jep një bekim për se cili person
që të jetoj si pas vullnetin e Zotit, por edhe bekimi nuk është mbi një qift, por është për çdo person. Atër, bekimi e një personi është një gjë, që është për të gjithë, sepse të gjithë jemi njerëz të bekuar prej Zotit, por nuk mund të aprovojmë, nuk mund të pranojmë që persona me të njëjtin gjini mund të krijojnë një martesë, mund të kremtojnë një martesë.